Gati se një muaj u i pishëm në Tetov ka shi edhe erë tjetër nga i që ishin mësuar qytetarët më herët të konsumonin. Së gëndemi, kjo ka bërë që qytetarët të kenë frikë për të konsumuar ujnë që rjetë në qezmat të tetovarve. Ata drojnë se uj me shie dhe erë tjetër të pakënçme mund edhe të kjeti përhershëm, por kove të fundit. Si pas informacioneve, jo zyrtarë është rritur dukshëm blerje uj të ambalazhuar në shitore dhe markete në Tetov. Përgjithësit arsitojnë panikën dhe shqetësimin e banorëve të Tetovës që ka të bëjë me ujin e pishëm. Por, ata thonë se me gjitha të vend për panik nuk ka, sepse të gjitha analizat tregojnë se uji edhe në aspektin fizik edhe bakteriologjik është i pishëm. Si pas mjekve në qendrën për shëndet publik në Tetov edhe analizat shtes të bëra tregojnë se uji është i sigur për pije në Tetov. Nëse kemi informata se uji është i sigurt dhe nuk ka erë dhe shije të mirë, atëherë mundet edhe të mos e konsumoni dhe të shfrytëzoni ujin e ambalazhuar, por ka edhe të atill që nuk e ndjejnë ndryshimin e shijes dhe e konsumojnë, thot Ratko Davidovski mjek. Ai apelon që në PK-ja në Tetov të ndërmer masa shtesë dhe serioze që të zbuloj se çka e ka shkaktuar ndryshimin e shijes së ujit. Nëse ekzistojnë dyshime se ka ndryshuar shije e ujit në këto që themi, atëherë ekziston metodë ku mund të largohet kjo që është shkaktuar dhe uji të kthehet në normalisht. Ai dyshon se ndryshimet në shijen dhe erës së ujit vjen nga lëshimi i ujit në ujësjellsin e ri, i cili furnizohet nga ujërat në malin Shar. Nga përvoja jon mund të themi se ndryshimi ka ardhur si pasojë lëshimit të ujit nga lumejt në Leshnicë dhe lumi shkumbin në ujësjellsin e ri. Ky ujë përmes stacionit të filtrimit kyçet në ujësjellës. Mendimi jon është se duhen të bëhen analiza shtesë të praninë së algave apo gjallësave tjera, por këtë kohë ka edhe rënje të gjeteve të cilët ne dyshojmë se mund të shkaktojnë ndryshimin e shijes dhe erës së ujit, thot mjeku Ratko Davidovski. Për ndryshe, tetovarët furnizohen me dekada të tëra me ujë nga mali Shar, i cili edhe pse nuk ka qenë i mjaftueshëm për nevojat e tetovarëve, megjithatë ka qenë i pastër. Para një muaji kur u lëshua në përdorim ujësjellësi i ri i cili me ujë furnizohet nga lumi Shkumbin dhe Leshnicë, me çrast qyteti ka edhe 200 litra ujë shtesë, por megjithatë pas normalizimit të gjendjes me ujin, tashmë tetovarët përballen me këtë dukuri.